Përshëndetje dashur miq, unë sapo votova për kandidatin tim të preferuar në primaret e qytetit të Tiranës. Sot është një ditë historike për Partinë Demokratike dhe I bëj thirrje të gjithë antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike që janë regjistruar që të vërshojnë drejt qendrave të votimit dhe të votojnë për kandidatin e tyre të preferuar gjithashtu dhe të bëhen pjesë e kësaj dite historike, jo vetëm për Partinë Demokratike, por për gjithë qytetarinë dhe demokracinë e Shqipërisë. Ju përshëndes të gjitha.